Partia Progresive e Serbisë e kryeministrit Aleksandar Vučić ka shënuar një fitore të thellë në zgjedhjet e mbajtura dje në Serbi. Sipas rezultateve të para, partia e tij ka marrë mbi 51% të votave, e ndjekur nga Partia Socialiste e Ivica Dačićit me 10% të votave. Të tretët janë rënditur radikalët e Vojislav Šešelj që kanë siguruar hyrjen në parlament. Zgjedhjet ishin konsideruar si një test për vendin pasi garonin forcat pro-europiane të Vučić kundër atyre pro-ruse të Dačić. Pjesëmarrja në zgjedhje llogaritet në 57%. Në këto zgjedhje votuan edhe serbët e Kosovës, por sipas raportimeve aty pjesëmarrja llogaritet e ulët. Këto zgjedhje kanë pasur një karakteristikë të re, pjesëmarrje më të madhe të grupeve të djathta dhe nacionaliste, prej të cilave disa pritet të hyjnë në parlament. Për Serbinë dhe të ardhmen e saj këto zgjedhje ishin mjaft të rëndësishme, për shkak se është thënë që do të bëhet një diferencim i qartë me Europën apo me Rusinë. Edhe pse Serbia ka marrëdhënie mjaft të mira me blokun, që shpesh bie në konflikt me integrimin në bashkimin e Europian.